Kozazia 24 është e stacionuar në ambientet e shkollës së mesme të përgjithshme Leonik Tomeu. Ndodhemi pranë Kozazës numër 24 dhe sipas kryetares së komisionit është vendosur me dakordsi të plotë të gjithë anëtarëve që të ketë një ndërprerje të procesit të numërimit. Kryetaria e kësaj Kozazëje, Dlira Kërtusha, shpjegon për Adrianet se është marrë një vendim për ndërprerjen e përkohshme të procesit sipas oje lodhjes së numëruesve. Si ka ecur procesi deri në Deri në këto momente në Kozazën 24 procesi ka ecur me ritme të mira, janë numëruar deri tani 11 kuti qendrash votimi. Janë edhe 5 në përpunim sipas grupeve të numërimit të përcaktuara dhe për arsye të lodhjes së tepërt që kanë pas të gjithë komisionerët dhe grupet e numërimit, mendojmë që do të bëjmë një pezullim të shkurtër do të mbyllim, domethënë qendrën, grupin e numërimit votave dhe në orën 19:00 do të rifillojmë procesin e numërimit të votave. Është një vendim i dakordsuar? I dakordsuar midis të gjithë komisionit të Kozazës numër 24. Në këtë Kozazë nuk janë shfaqur problematika deri në këtë pikë të procesit.